Hej, mirëmëngjes, mirëmëngjes, më ti më kam bo. Tash e treta ditë që jam në Gjermani. Po më duket që 3000 vjet i marr. Që janë unë u burë Janë çu marrë në gjashtë sahate janë çu. Në shtatë, po thënë, dy e hojna bukë, që tash në shtatë me hongër bukë, që sot është unë. Qa që në më, jo e burë, sërë, unë s'muj me duru këto. Janë çu në gjashtë, në gjashtë mëngjes, këto s'pas ka qëtu, në asë tila, s'ko gjë krejt njëjtë, pas kanë krejt. Janë çu që shtatë sahate, që tash janë të po bukën koti. Kush ka ka stres o burr? Unë e qe që që, unë e pina prom. Që birra, që të pina dhe unë, unë, unë e din katër jam konë çu, katër e gjysë më me flejt. Veç kur ka bo në gjashtë sahate, veç kur e kom kur e kom një, bë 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 bë, u çun, shkallë për pjetë e pusht. Mirëmëngjes, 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 mirëmëngjes. Ai. Më do ke ondër, krej kun që e sytë, po çfarë ondër e burë që ondër. Krej, krej, to ja nisi me ordera supë. Gjysë shtatë. Krej po më dhanë. Kom pi një të katër birra. Ku, ku nona eme? Aj me të taj. S'di qa me bo. Po më dukte, po më duket ditë e gota. 20 vjet një ditë. S'di qa me bo. Kam biletën këthy si dy javë ditë. E kom ble. Po më hup që e biletë. S'kisha net një minut. Me du me thirë me këqy nështë muna me bo ma herët më këthy. Po s'ku më këthy këto, kam planifiku me shku në pe këtu në Gjermani, pe Gjermanisë me shku në Suedi, pe Suedisë të me shku në Zvicër, në Francë. Qëta katër venat që janë unë të isha ku që knoshna, pa, ish dalë, knoshna me ta, isha venat, halo s'kum po sen, mi këtu, ta di qa kum po, dolën me ta në përdugoj që kam bli harq, qa kum po mos më ma keq, pe, pe në dugoj, në tjetër në dugoj, jo 20 cent është ma lirë, atje 20 cent ma lirë, këtu 20 cent, anena 20 cent, klina 10 cent atu, 5 cent atu, 20 cent në i blejti që janë unë 30 dugoja shkoj, s'di që është aja punë kështu. I rrotullo atë seni kështu rrotullo kështu ja në atje është më e mirë ja atje më më kështu ja kështu ja kështu. Kështu kishë shë nasihat ku e nonën që janë qysh të si isholla hajr më në sot. Jo, ku e nonën. S'po di çfarë po. Hej, që tu më thon këta që janë që janë konë mos hajde ne, s'keni çfarë lipni. Unë po i kallzoj juve, s'keni çfarë lipni këtu se këta këta krejt ka kanë zonë natë e ditë. Unë në katër në mëngjes Nëse në katër mbrëmje ja nisim me pi kafe në mëngjes, të njerëz. Në Kosovë është këtë sistem. Flejna sa dujna, rrina sa dujna. As s'kena telefon, kësi po, po, unë po, unë s'kum ditë ku është ajo që, që duhet me kërdisa orën. Në telefon kur s'kum ditë ku është. Që tash kur për shok këta, ton, ton të i po, të i qitë ato kur për këshyre, edhe unë e kisha në telefon ato, po s'e kom përdor asnjëherë. Që janë, nëse, hej, që ka diçka të re ju lajmëroj, të njerë, atë.